dashur, unë jam duke shku tek një restorant shumë interesant që pronar ka një shqiptar. Restoranti quhet Shën Nikolla për shkak të kishës që ndodhet këtu afër. E unë kam u taku bashkë me Petrit Tomaj, i cili po na pret aty, për të biseduar më shumë rreth këtij restoranti dhe çfarë ushqime shërbejnë, por gjithashtu të dëgjojmë edhe historinë e tij të mrekullueshme, se si ka kaluar nëpër disa vende dhe tashmë është në Çeki. Përshëndetje zotri Petrit. Edita, përshëndetje. Faleminderit shumë që na pritët sot. Faleminderit për ju që keni ardhur. Mirë se keni ardhur në Pragën. Faleminderit shumë që u gjatëm. Është vërtet kënaqësi e madhe që të kemi ty, të kemi marrë pak kohë, por besoj që do na falësh dhe do ndohesh i kënaqur pastaj pas intervistës. Jemi tek restoranti Shën Nikolla. Po e them kështu shqip sepse në çekisht mund të na tregosh ndoshta ti më mirë. Po, më mirë tamam shqip, është Shën Nikolla. Çekisht i thonë Svati Mikulash, Saint Nicholas. E kemi hapur në 2019, një birari qeke. Zotri Petrit, si që tregova pak më herët, ka shëtitur nëpër disa vende dhe tashmë është në Çeki. E kemi zënë kështu në Çeki sepse pak më herët ka pasur udhëtimin për në Çeki nga Amerika. Mund të na tregosh ndoshta pak rreth vendlindjes Kosovës? I lindur amin prezent, po nga Dolci, fshati Dolci nga afër Klinës, i rritur në Kroaci, i emigruar në Amerikë dhe përfunduar në Prag të Çekisë. Në Prag të Çekisë, po pse tërë ky udhëtim, tërë ky rrugëtim? Sepse si ndodhi gjithçka, si kaluat në Kroaci, pastaj në Amerikë, tash pse zgjodhët Pragën? Po, fillimisht prej Dolcit ose prej Kosovës jem tërhequr në Kroaci. Puna probleme familjare ose puna probleme me shtetin që e kim pas me koqit të fshatit. Pastaj për Amerikë normal, puna ekonomisë. Ekonomi. U ktheva në Kroaci ose në Evropë se nuk e përballova dot jetën e Amerikës. Po pse? Puna, jeta iku shpejt, pun, jetë fare, kështu që e vendosa që kthehena në Evropë se ma mirë. Po pse pikërisht krejt. Kur përfundova kot në Prag, mas miqve të mi, mi ju ndihmu pak në fillim kur kanë ardhur në Çeki dhe rash në dashuri me Pragën. Dashuri shikim të parë. Një qytet magjik, një qytet shumë i bukur. Pak i panjoftër për komunitetin shqiptar, sidomos të Kosovës, se na e kim pas Gjermaninë, Austrinë, Zvicrën. Dhe mbeta këtu, thash krus time po mesim një vit i gjysmë 2 dhe pastaj po ikim prapë në Amerikë. Po ai viti prej 2000 u bën 25 vjet. Petrit, jemi edhe në këtë pjesë, po më duket që ky restoranti ka disa pjesë të veçanta të ndara, kështu që secila ndoshta ka historinë e vet. Tani, ky pallati ose kjo shtëpia është të shekullit 13. Po. Edhe kjo është ajo që më ka tërheq kur e ke marrë këtë vend për me hap, për me provu me bën birari tradicionale çeke. Dhe kjo pjesë shembull këtu e kemi vendosur po ta i thonë qek tankovi pivo, ose bir tanku, cisterne. Njona i ka 500 litra dhe vinë me cisterna mushin. Duhet mu pi për disa ditë, për me të freskot. O shumë birë cilësore. O shumë dallim me birat kanoqes ose të shishem që bëhen. Edhe kjo është një nga gjërat që më ka tërheq për me hap këtë lokal kur e kam vendosur me unë shumë këtë sfidë, këtë biznes. Po. Pasi që edhe na tregove që edhe në Kroaci e ke bërë punën e njëjtë, po besoj që nuk e pas sfida shumë mëdha në këtë rrugë. Ja. Pse secila punë ka sfidat e veta, po besoj që kishin edhe pak më shumë i mësuar. Jo, ajo kon krejt total në rrysh, kurse kjo kon diçka se
Zdia vetë si me spjegu, ka orë diçka si spontane, dhe për një me ka ndodhë spontane, se ma ka marrë menja se do bëj diçka në moshën time, me mire me kaq projekt malë, se o projekt shumë i malë kjo kur e kim nisë. Po gjëra spontane, gjëra të bukra njetë, jo. Por gjithashtu ka dhe një lokacion shumë të mirë, sepse për gjithë shikuesit, kur të vinë në Prag, tek ura e Karlit, pak më larë nxiteni dhe keni restorantin pra të Petritit, që mund të vini dhe të shijani pjata të mrekullueshme, pjata magjike, shumë të shishme këto. Po kur o vendos mu bo birari, normal se kjo vend turistik. Vend 90% turista, shumë e në njofër, edhe ja nis me kitë lloj bire me bo edhe me ushqime tradicionale çeke. Gulashi, britën, birë, gulashi me birë, ku ta i thojnë sviçkova, është si mish viçi me një salcë shumë ndryshe që prej nesh është tipike çeke, tipike ushqim për bira. Dhe aty ja nisëm. Kim pas shumë probleme. Kim pas fillimi o konë si çdo fillim o konë shumë i dorshëm, se diçka e re, por shpejt e kim arrit. Jemi pra edhe të kjo pjesa poshtë e restorantit e cila është vërtet e veçantë. Ndoshta Petriti na tregon më shumë rreth kësaj pjese. Tani këto janë podrumet se e kanë një histori shumë të madhe të 1257-ës. Kur ja ka nisë kjo shtëpi më ndërtu. Kjo derë është tu e shekullit 16. Të thotë e keni rujt? Akoma e kemi rujt, super është, shumë e bukur. Shumë e bukur. Shumë e veçantë. Edhe kjo pjesë, po më duket pak ma private. Kjo pak ma private, po. Këto e hapim kështu kur për si thojnë këta për partije, për këto gjëra kur janë ma privat, kur vinë grupet pak ma të noja. Edhe sigurisht neve me na tregu ma shumë rreth restorantit dhe gjithë shikuesve të pasioneve profesione. Petrit, po a ki ndonjë këshill që i kishe jap të rinjve që dëshirojnë ndoshta me ndjek rrugtimin tënd edhe me hy këtyre rrugëve të gastronomisë? Po ku dëgjon për këshilla, sot s'ka këshilla sepse gjithkush e ka të vetën, sidomos ta trit. Është pasioni se e çon. Gastronomia është një pasion shumë i madh, është punë shumë e zorshme, po është një pasion se po e paten vetën e ki. Po se paten se ki, është shumë zor me majt dhe është po për trit shkoni në shkollë. Këshilla ma e mirë. Është edhe një pjesë lartë me disa murale, që ishin shumë të bukura. Do shta me shku me i pa edhe ato dhe m'ju tregu edhe historinë mbrapa atyre muraleve, shikuesve të pasioneve profesion. E tashme jemi në pjesën e fundit të këtij restoranti. Siç thashë më herët janë të ndara në pjesë, më thonë në për dhe ka shumë histori të ndryshme. E tash po shihni sa bukur, pra është lartë, çfarë murale të bukura ka. E kanë historinë shumë vjetër, drejt me thonë nuk e kam idenë sa të vjetër e kanë, se s'kam një aq fell, vetëm e di që o kanë në 50-ta, o kanë shitje e verav, dhe restorant për vera, e ka hap një kroat nga ish Jugoslavia, edhe për atë punë thirret veni Makarska, kjo pjesë këtu, se o kanë nga Makarska, edhe e ka mojt deri 90-ta vjetë. O kanë në vendet më të famshme të Pragës, kur ishin ish komunistat dhe këta shteti qek, sepse parlamenti është u përballë.
Atë punë e di se ma thellë nuk drejt me thonë nuk di. Veç shumë bukur që nuk keni tentuar dhe ta ndryshoni. Jo, fare. Është me të vërtet bukur. Ajo, bukuria e këtij vendit është se ky pallati është aq i vjetër dhe duhet majt ashtu si çakon se ja. Po Petrit, ndoshta ka shqiptarë që shohin emisionin dhe dëshirojnë me ardhë, me vizitu këtë vend, që shifton gjithë ata që po e shohin emisionin pasi në profesion? Po, do ndihen si më kanë në vendet e veta, në vendet troje tona, më thonë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Malzi. Stafi është i tërë shqiptar, komplet shqiptar jenë. Gjuhën tonë e flasim tërë, janë të mirë se të ardhëm. Pra mujnë me ardhë dhe me porosit shqip. Mujnë me ardhë me porosit shqip, s'ka nevoj me mendu fare. Do jetë kënaqësia jonë dhe besoj se do jenë të kënaqur shumë. Petrit, faleminderit shumë, ishte vërtet kënaqësi me të pas në këtë intervistë dhe Ju faleminderit që keni ardhur. Faleminderit.